dimri vitit 1924 kishte zbardhur malit e Dugagjinit, duke mos në shpres për pranverën që ishte e vëndshme. Në këtë dimër, në Cërc të Istogut, më 20-tor të këtij moti, Rus dhe Sofia Rugova kishin sjell në jetë djalin e tyre të vetëm, Ibrahimin, për të cilin historia ruajti vendin më të veçantë. Por ai që do lindë e gjurmë në historinë shqiptare, nuk pati fatin që të një babain. Rus Rugova u zhduk në periudhën e luftës së dytë botërore, vetëm 50 ditë pasi kishte lindur i biri. Kështu nën Sofia, me ndihmën e familjes, u kujdes që djalit të saj të vetëm, Ibrahimit, t'ia jepte të gjitha që mund t'ia jepte një nën fëmijës. Allah vetëm e vekne, me dha i ka nën pare, ku këtë blekin të të. Me 20-tor vitit 1944, një kohë mjaft vështirë për gjithë shqiptarët edhe në veçanti edhe për familjen tonë, shumë shpejt, dhe më thonë, në, si foshnje, kam jetë pa prindin e vetë, dhe më thonë, pa babën e ti, pasi që ka qeni, është i zhdukun akoma, vazhdojnë tjetë i zhdukun edhe kohë se adim e eshtrat ku i ka. Ish presidenti si fëmi, ka qenë fëmi, muaj më thonë që ja kanë pas hatërën e gjithë familja Rugova, sepse kemi qenë një bashkësi familjare komplet tash sa jemi në fshatin Cerc. Një farë mënyre, në atë kohë nuk ka pas diçka që mund të krenohet ndë një familje që e ka bo një jetë luksi apo një, ka qenë momente në bjetese, 4-5, pas taj në vitin 5-3 ka fillu edhe të shkoj në shkollë në Istog atëhere, me gjithë ata bashkëfshatarët edhe këtu të qytetit Istogut, sepse na jemi në gjitun me Istog. Prindim i ndjerë ta Shali Rugova, faktikisht është të kondë si prindi dytë për ta, edhe Nana Sof, dhe më thonë, nona e presidentit që në farë mënyrë nga ka rritë edhe neve, ka qenë shumë e përkushtume për vetmin birin e saj ish presidentin Ibrahim Rugova. Në për këtë lagje, Ibrahim Rugova rriti shtatin, për çka çdo cep të kësaj ane, e vizitoi dhe e njohu shumë mirë. E ka eksploru këtë vend, nuk ka plan që se ka eksploru. Jeta që bënte në Istog i ndryshoi kur mori vendimin që t'i futej botës akademike në një vend larg shtëpis. Ai erdhi në Prishtinë dhe u bë student i Universitetit të Prishtinës në Fakultetin Filologjik, Dega, Gjuhë e Letërsi Shqipe. Pasi që ka shku në Prishtinë, Nana Sof, dhe më thonë, ka qenë aty në bashkësi familjare me neve, me prindët e mia dhe me vllaznet e me motrat e mia, na kemi qenë disa ma të rritun, disa se shumë thmi, na 6 vllazën, 2 motra, edhe ish presidentin Ibrahim Rugova, jo si vla, po e kemi pas si, që thojnë fjalla popullore, mojën e sheqerit. Pas studimeve, ai nuk qëndroi larg shkrimeve dhe librave, punoi shumë në revista e gazetat asaj kohe. Në vitin 1986, Ibrahim Rugova u zgjodh antar, korrespondent i Akademisë Arteve dhe Shkencave të Kosovës. Pastaj për afro 2 dekadave, veprimtarinë e vetë shkencore e zhvilloi në Institutin Albanologjik si hulumtues i letërsisë. Më 1988, u zgjodh kryetar i Shoqatës së Shkrimtarëve të Kosovës, që u bë bërthame fuqishme e Lëvizjes Shqiptare, e cila kundërshtoi sundimin komunist, veçanërisht regjimin jugoslav. Très difficile, je vous dis, parce que... Mirë po ajo çfarë krijoi Slobodan Miloševiqi më 1989 në Gazimestan, afër Prishtinës, duke mbledhur qindra mira serb edhe nga Beograti, bëri që Rugova të bëj një kthes, e cila shqiptarve ju jep shpresë për barazi e demokraci. Rugova tashmë ishte profilu si një lider i shqiptarve, dhe neve nuk na meti tjetër, por që Rugovën të angazhonim në këtë formacion. Fillimisht ai kishte disa hezitime, por ishin të natyrës organizative më shumë. Njëherë
ai kërkon të dhe për krahin faktike të Amerikanve. Dhe kishte drejt aty, sepse edhe na që merrishim me organizimin, kom qenë koordinator i grupit ndësimtar, kom qenë përgjegjës për programin, për dokumentat dhe gjithë ato që duaj procedurat të bëhej në raport me shtetin, sepse ne duhet të paraqitëshim atë si parti legjitime, legale, dhe Rugova ishte i para përcaktum që tjetë lider i saj. Dhe Amerikanët ja dhan atë, i takim që majtëm një orë një javë për para. Besoj njeriu më e rëndësishëm i Kosovës i shekullit të kaluar, është ati themelëtar i shtetit të Kosovës, pse e them këtë, sepse është njeriu që me politikën e vetë vizionare, me punët që ka bërë gjatë viteve të 90-ta, krijoi shtetin e Kosovës, atë që bëhet tani si shteti paralel, ne i themi Republika e parë. Në krejt të periudhë, Rugova asnjëherë nuk u shkoqet nga miqtë e Kosovës e gjithmonë theksi vente, Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kjo u dëshmua në maj të vitit 1998, kur Rugova si president për herë të parë hyri në shtëpinë e Bardhë. I pari i Kosovës shpresonte se vizita e tij në shtëpinë më të rëndësishme në botë dhe gjej një rrugë drejt paqes, për një ku u vendos që vendi të shkojë në zgjedhje, të cilat po ashtu e shpallën Rugovën president të Kosovës. Kum qenë vetë me Zotin Rugova në Shtetet e Bashkuara, ku kemi dëshmu në Komitetin për të drejtat e njeriut të Kongresit Amerikan. Inicius ka qenë, do thotë, Joseph Diogardi, ish kongresmen, do më thonë, i cili u përkushtu për qështën e Kosovës. Së bashku me vlazit Gjema, Jim Gjema dhe Ramadan Gjema, për pasaj u inkuadru në dhe të tjerë. E pas këtyre zgjedhjeve, ndodhën shumë zhvillime. Kosova hyri në një luftë të përgjakshme për shlirim, ndërsa Ibrahim Rugova qëndronte në Prishtinë. Ai konsiderohej si një lider që avokonte për paqe, ndërsa mori pjesë edhe në konferencën e Rambujes. Bashkë me të, ishin edhe krerët e ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Në Kosovat bot, ishin dy zgjidhje, besimi ideologjik i Rugovës për paqe dhe ai i UÇK-s për të bërë luftë frontale me armikun. Kosova nuk mund të qlirohej pa ndihmën e Amerikanëve. Dërsa Amerikanët si superfuqi e kishin atë tablonë e plotë, sepse ata shikojshin edhe interesat e Maqedonisë, të Malit Zi, pastaj edhe përpjekjen për ta shkuar Serbinë nga Miloševiqi e për ta demokratizuar, dhe në këtë sfond ai gjithmonë thoshte që na, po, interesi juan është për interesi juan realizohet vetëm në bashkërendim dhe partneritet me Amerikanët. Pas konferencës së Rambujes, ngjarjet morën një dinamik tjetër. Rugova, nga Prishtina, u detyrua që të shkoj edhe në Beograd, e ku kishte edhe një takim me kasapin e Ballkanit, Slobodan Milošević. Ndërko, a i dhe familja ti me pas u morën peng nga regjimi serb, e që më vonë, a ju largua për në Itali. Ibrahim Rugova u kthye në Prishtinë pas lirimit të Kosovës. Ndërsa zgjedhjet e para të pas luftës i fitoi i bindshëm, me shifra që askush nuk i priste. Natyrisht që me 60 fushat i ka fitu 50% zgjedhje. A i bëri prap një kompromis, duke edhe në pushtet, ekzekutiv Ramush Haradinaj, njëri prej udhëhecve më të rëndësishëm të UÇK-s. Dhe thonja ti se do të këta djemët e malit dhe këta djemët e malit ju ka adresu kërësisht luftarëve, do të me i përfshi dhe gradualisht me i integru në procese politike, se pa ta nuk mund dërtohet e ardhmja, se pa ta mund të djeget shteti, mund të shkon gjithë shka që kemi ndërtu. Ka qenë oferta ti që ka përshkru profilin e ti politik, duke i ofru krejt ata që kanë vullnet, që kanë kontribut, e në veçan ti ka respektu kontribut dhënësit. Njerëzit që kanë dhonë, kanë dhonë se njerëz që kanë kontribu, jo vetëm në levizin e ti politike që ka qëtë lidha demokratike. Duke pasur gjithë këtë popularitet e dashuri, pa dyshim, Ibrahim Rugova ishte edhe shënjestër e atyre që nuk ja donin të mirën.
Kene fushatën zidhore në Klin, aty ne kanë hedhë një bombë, për fatin që ajo bombë ishte një kanal i thellë dhe ran kanal e shpërtheu pa viktim, pa ndome njerëzore. Me qitha te, presidenti nuk u nalë edhe deri në fund, me tona të sfida e mbajt e fjalimin, e mbajt me fushatën zidhore në Klin, që gjë që më ka metë dhe ditë, asodin më ka metë shpirt. Pastaj kemi pasë edhe tjerat të cilat nuk e në bo publike, ka pas përzëm, e një rast kemi pas në kur u shpalt Park Nacional Batlava, kemi pas me shku, më kanë thirë mu personeli i Unmikut atëherë, ka qenë staf i policisë Unmikut, më kanë thirë, ka qenë një Angles, sa shemri ti në kanë kalu vite, më kujtohet, më ka thonë që e ti kemi gjithë të ura lojoni, të 60 kg eksploziv në një kombi, edhe nuk banë shkoni. E një atentat ndaj rrugovës ishte bërë edhe në Prishtinë, në ditën kur takoi sekretarin e NATO-s, Javier Solana. Eksplozivi që ishte drejtuar në drejtim kokës tina, ka shku deri në 1 cm, 1 cm, nuk shpërtheu në kokën tina, kështu që Zoti i Madhe shpëtume. Ibrahim Rugova ndonë se i shpëtoi atentateve të shumë të ndajti, a i nuk arriti që t'i bëj balë, një sëmundje që i kishte kapluar trupin e ti. E këtë kanë gjetur se vuajt nga kanceri lokalizuar në vushkri, andaj me kanë caktuar një terapi intenzive shërbuse. Jo shumë kohë pas këtij njoftimi, Ibrahim Rugova vdesh në janar të vitit 2006. Kosova shpalli 15 ditë zije. Trupi i tij për disa ditë qëndroi në kuvendin e Kosovës, ku qytetarët nga i tërë vendi i dhanë lamë të mirën, duke thënë kështu që ai ishte themeltari i shtetit të Kosovës, i cili u kurorëzua me pavarësi më 17 shkurt 2008. Dhe kurse priste askush, rëndësia e personalitetit të Ibrahim Rugovës u sol në vëmendje edhe njëherë. Fotografia e tij qëndron në hollin e Parlamentit Evropian, ndërsa para saj u fotografuan Volodymyr Zelensky, presidenti i Ukrainës, që po përballet me agresionin rus, e bashkë me të ishte edhe Roberta Metsola, që udhëheq me legislativin e Evropës.